Zhvillimet që po ndodhin dhe kanë ndodhur kohët e fundit për Kosovën nuk është se kanë pasur një ritëm surprizues apo pa u sinjalizuar. Vetëm 2 vjet më parë lideri i opozitës serbe, kreu i liberal-demokratëve Çedomir Jovanović nga Prishtina ka lëshuar një bombë profetike për Kosovën. Në një takim që ka mbajtur në Universitetin AAB, ish numri 2 i qeverisë serbe tha se Vučić e ka dorëzuar Kosovën pasi ja kanë vënë me detyrim për caktim, por po i dorëzon në tepsi presidentit të Rusisë gjysmën e Bosnjës. Mendoj se nëse i të rajoni nuk shkon drejt Europës, as Serbia nuk do të shkojë drejt Europës. A e vënë ata gishtin kokë dhe të mendojnë se askush nuk e ka sjell kurrë atë problem të Bosnjës. Tani Vučić po i kthehet nacionalizmit dhe thotë se nëse i jep Kosovën do ta marr Bosnjën, por kur e merr Bosnjën, cili është hapi tjetër? Kjo ishte pyetja e Jovanović, i cili ka lëshuar disa alarme në Prishtinë. Jovanović në ligjëratën e tij tha se do të ishte mirë që Serbia të ishte shteti i parë që do ta njihte Kosovën. Në fakt edhe sot lideri i Partisë Liberal-Demokrate, i cili ka pasur disa probleme shëndetësore si pasojë COVID-19, ka bërë thirrje disa herë për njohjen e Kosovës nga Serbia. Në marrëdhëniet normale do të na mundsohej neve që të vim këtu pa kur farë droje, qoftë ajo shtëpi e ndonjë familje, manastir, punë, sport apo çfarë do qoftë. Ju qartë e dini se çka doni, ju e doni antarësimin në OKB dhe njohjen e Kosovës nga ana e Serbisë, tha ai. Ndërkaq duke kujtuar i shefin dhe bashkëpunëtorin e tij Zoran Gjingjic, Jovanović tha se ai u vra pikërisht se ishte gati për të njohur Kosovën. I pyetur nga studentët e kolegjit AAB se nëse do të ishte gjallë Zoran Gjingjic, a do ta njihte pavarësinë e Kosovës, ai u përgjigj duke thënë se nuk ka kuptim që problemi i Kosovës të mbetet gjithmonë i hapur dhe se po do ishte gjallë Gjingjic, sipas tij këtë pakuptimsi do ta eliminonte. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.